Atëherë, mirë se erdhët, ashtu siç tha, siç tha dhe inxhinierja, mirë se erdhët në i Rinisë, mbledhjen e deklarohet e hapur, meqë kuorum jashtë, të mos po mbasim kohë, vazhdojmë me evidencë. E në mbështetje të ligjit numër 139 2015, po një herë një miratojmë rendin e ditës, kush është dakord me rendin e ditës, kush ka ndonjë ndryshim? Me karton? Me jepi karton o profesor? Tetë vota pro, miratohet. Atëherë, në mbështetje të ligjit numër 139 2015 për qeverisjen vendore neni 53 pika 3 shkronja A si dhe neni 56 të VKD-s numër 14 datë 30 6 2020, rregullorja funksionon e funksionimit të Këshillit të Bashkisë Pukë dhe zbatimi të vendimeve kryesore të Këshillit numër 3. Në datë 26.5, mbledhja e radhës 26.5 2025, mbledhja e radhës e Këshillit të Bashkisë Pukë do të zhvillohet në datën 3 6 ora 13 tek salla, sot për arsye që edhe mbledhja nuk shkojnë 13 e 30, salla e Këshillit në rend dite. Miratimi i procesverbalit, pika e parë, miratimi i procesverbalit të mbledhjes të datës 18 4 2025. Pra, kush është dakord? Miratimi i procesverbalit të datës 8 vota pro, miratohet. Atëherë, me qenë prill që jemi mbledhur, unë mendoj edhe dy të dy nuk e jap fjalën edhe shefës pastaj, projekt vendimi për miratimin e dhënies ndihmës ekonomike të përdorur deri në masën 6% të fondit total të ndihmës ekonomike për muajin mars dhe muajin prill. A ka në ndryshim, a ka shtesa? Lutem, ne kemi pa të që? Në këtë projekt vendim janë të përfshira gjitha familjet që të cilat kanë mbetur jashtë sistemit të pikëzimit, pra që nuk janë përfituese e skemës së ndihmës ekonomike dhe si çdo muaj dhe këtë dy muaj janë ato familje që plotësojnë të gjitha kriteret për të përfshirë edhe këto që kanë mbetur nga sistemi i pikëzimit në skemën e 6% të fondit total të ndihmës ekonomike. Pothuajse gjatë të gjithë kohës janë të njëjtit persona dhe më shumë janë ato që janë me një antar. Këto janë familjet me një antar, në përgjithësi nuk e përfitojnë nga skema e ndihmës ekonomike. Një antar. Po, me një antar. Edhe me dy, ka edhe raste edhe me tre antar, por këto që janë me shumë antar, ne mundohemi në përgjithësi që t'i trajtojmë, t'i aplikojmë të skema ndihmës ekonomike, për arsye sepse fondi 6% i ndihmës ekonomike është shumë pak, dhe nëse trajtojmë familjet me 2 dhe 3 antar, atëherë nuk dalin as për shumë pak persona. Prandaj mundohemi domosdoshmërisht që këto që të jenë me shumë antar të i aplikojmë disa herë derisa të arrijnë të jenë edhe përfitues. Nuk kemi ndonjë rast veçantë. Nuk a ka a janë shtua, si shtua, janë heqa. To, në përgjithësi, në muajin mars. Po, në përgjithësi, në të parë muajin mars dhe muajin prill, në muajin mars ka më shumë se sa përfitu, do më thënë që janë paraqitur për 6%, se sa në muajin prill. Kjo tregon sepse njerëzit në muajin prill kanë ardhur drejt zyrave të punësimit, ndoshta janë punësu, një pjesë e disa familjeve kanë arritur që të përfshihen nga skema e nxitjes punësimit ose edhe nga subjekte të tjera që të punësohen. Edhe i hedhë dy pika në parim. E hedhë votim të pika. Tetë vota pro, miratohet në minuti. Te pika 4 e rendit të ditës kemi një projekt vendim për vlerësimin e titullit qytetar nderi të Bashkisë Pukë, zotit Agron Kiçani. Sokol. Po. Fjala për ju. Faleminderit. Sokol. Do ta siguroj. Atëherë përshëndetje, Bashkia Pukë ka sjellë një projekt vendim numër 3 për dhënie e titullit qytetar nderi i Bashkisë Pukë zotit Agron Kecani. Secili prej jush ka një dokumentacion, relacionin shoqërues për arsyet e këtij propozimi, për vetë rolin prej viteve si biznesmen shumë i suksesshëm, por edhe si një kontributor. Pra, ne në tavolinë, secili prej jush ka në relacionin, arsye sqaruese pse e kemi sjellë zotin Agron Kecani për ta propozuar për t'i dhënë titullin qytetar nderi. Është gjykuar që në të gjithë veprimtarinë e tij, zoti Kecani ka dhënë një rol edhe si humanist, pasi prej shumë vitesh ai mbështet disa familje në nevojë në Bashkinë e Pukës, por ka pasur një fokus të veçantë duke mbështetur institucione arsimore me disa nevoja jetike. Por ajo që është për t'u theksuar është se Agroni ka luajtur një rol edhe në binjakëzimin e Bashkisë Pukë me komunën e Sinjas, një rol madje shumë shumë aktiv, por së fundi ai përsëri po kërkon të shtrihet me disa investime të tjera në në dobi të komunitetit, për të cilat shumë shpejt do të njihemi edhe me këtë të fundit që po mendohet të përurohet brenda pak ditësh që është një kamp lojërash për gjithë fëmijët. Dua të sqaroj një detaj. Ne në datën 13.12 kemi miratuar po me vendim të Këshillit rregulloren e Komisionit Këshillimor të Bashkisë, edhe përbërjen e këtij komisioni ka kaluar përmes këtij komisioni. Sigurisht për vetë moshën e tij, se ju keni edhe kopje të certifikatës, me ligjin në 45, të sqaroj një detaj ju lutem, është shumë e rëndësishëm, me ligjin 45 2015 që ka të bëjë për të drejtën e informimit për dokumentet e ish sigurimit të shtetit, është një pikë që ne kemi vendosur bashkërisht të kemi ra dakord që të gjithë të propozuarit që do vinë për titull vendor të nderit, po. Ju na keni sjellë si procedurë bashkia na ka sjellë. Patjetër, dhe kemi bërë shumë mirë që kemi sjellë. Ne është konform ligjit, pra ne kemi bërë shumë mirë. Ne s'kemi pasur të tjetër, thjesht kemi cituar ligjin dhe kemi dashur të disiplinojmë veprimtarinë e këtij komisioni i cili Dakor? Por në rastin e Agronit, ligji nuk e parashikon sepse është moshë e re. Është moshë e re dhe të gjithë ato të cilët nuk e kanë mosha 18 vjeç deri në 91-shin nuk kanë arsye t'i nënshtrohen kërkesës për autoritetin e Po. Dhe kjo ka qenë arsyeja, domethënë që ne nuk kemi viju me kërkesën, por thjesht sepse s'ka nevojë, ju keni një certifikatë, është një 79, në 91-shin e ka qenë në 12 vjeç. Bie poshtë kërkesa për t'iu drejtuar autoritetit të dosjeve mbi rolin apo pastërtinë e figurës së tij. Në projektin, pa dyshim ka shprehur dakordësinë edhe Komisioni Këshillimor, e kemi aty. Mendoj që është më se i merituar ky propozim nga ana e bashkisë për t'i dhënë titullin qytetar nderi zotit Agron Kecani. Atëherë, lidhur me këtë dhënë të institucionit të Agronit, kam kënaqësi që për sot për nga dhënë të këtij një personi që unë e njoh. E njoh që në moshën e fëmijërisë, se një djalë italian i cili ka emigruar me forcat e tij, na ka arrit të zhvillojë një biznes shumë mirë në Itali dhe pavarësisht ikjes shumë të hershme nga vendi, nuk ka harruar vendin e vet Pukën, i cili ka kontribuar çdo herë sado pak në komunitetin pukjan, në ndihma me gjana, sipas rasteve. Por përveç kësaj na ka edhe sponsorizuar e di se do të bëjnë një kamp lojnash për bashkinë për fëmijët e qytetit Pukës. Kështu që është nder në Këshillit Bashkiak Pukë që tipave dhe njerëzve si Agronin t'i jepet titulli qytetar nderi, sepse ai se nuk harron vendin është. Domethënë për t'u vlerësuar. Prandaj unë jam plotësisht dakord se t'i jepet titulli qytetar nderi Agron Keqanit. Lidhur me një sekond, atëherë lidhur ju më prek pak a shumë ligjin. Zoti Tajar, kërkoj nga ana juaj plotësimin e gjitha dokumenteve, jo vetëm për këto që janë në pritje, por gjithë kushdo që vjen me kërkesë bashkisë apo të vetë individit të nxjerrin dokumentin mbi autoritetin e dosjeve. Dhe thot neni 9, pika D. Rregullore. Rregullore, po. E citoj të burrin pa këtë punë, E citoj, po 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 për rastin e Agronit ky nuk është- i nënshtrohet i Nuk i nënshtrohet ky. se mosha e ka Po, pasur fjala për ju. Mosha në për tjerat, e gjitha burimin njerëzor e ka parasysh këtë. Në lidhje me këtë Agronin, unë kam po shumë simpati për të, për punën e kontributin që ka dhënë, për komunitetin e Pukës, Nim, kudo, është një djalë zotni, jo nuk e njoh, po me atë që po thoni ju. Ne si këshill komisioni i vlerësimit të figurave të bashkisë edhe më përpara të komunave ku kanë qenë, ne na mësuar dhe dekorojmë ata që vdesin. I japim nderi bashkisë, nderi komunë, se japim atë riparësi. Mirë është, shyqyr që ato që vinë që janë gjallë, që në kanë gjënë me vesh të tyre një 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 E kujtohen. një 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 një, një vlerësim. Po ja atyre që i vdesin shkellat nuk e gjë me vesh të tyre. Ne si këshill do të vlerësojmë ato që japin kontribut si ky, Agroni, e shumë tjerë, sa të jenë shokë mirë, e ta gjejnë me vesh të tyre, të gëzohen që bërin një diçka një vlerësim nga ana e komunitetit. Faleminderit për kaq s'kisha. Sëmundja. Edhe ta Atëherë, gëzojnë. e herë në votim. Me 8 vota pro miratohet, ta gëzoj titullin qytetar nderi zoti Agron. Ta marrë në vlerë. Faleminderit qytetarëve për votën. Dhe kemi tek të tjera, kemi një kërkesë të zotit Mark Kolgjergji. Ma kupton, po. Unë i quajtur Mark Kolgjergji, vetëlinjes 20, në 1967, banori i fshatit Bezër, në njësinë administrative Qencë, parashtet kërkesën time si më poshtë. Kërkoj nga ana juaj që të krijohet mundësia për hapjen e një rruge automobilistike nga shtëpia ime deri në rrugën kryesore që lidh njësinë administrative qendrën e njësisë administrative me, me bashkimin e tij. Theksojmë se kërkesa ime është përsëritur nga ana ime. Atëherë, Marku, Jo, lidhur për një minutë. Lidhur me këtë kërkesë që ka bërë Marku, ajo ka drejtu drejtu bashkisë para se marrë këshill. po, me Nuk sa ka gjetur zgjidhje në bashki për hapjen e rrugës. Rruga thonë, po do do riparim. Atëherë, me që unë fola dhe më ashtu, rruga, do riparim dhe hapje sepse thotë, Pse s'ka shku shi urbanistik këtu? ku ishte? Sa shqesht. Shi kujtor me ne, në cilë se si është jam adhonë se e të më bëgërë. Po, rruga nuk është problem për të hapë, po, në kosë të bërë në punë të rrugën, e se një hapë, ka hapë, ashtu të klubë, hapë me shpecimet e vetë, po, shumë hapë. Ajo është i ka që hapë me shpecimet e vetë, po, problemi është në hapë, problemi është në hapë, problemi për gjithë, se s'është problemi, se ajo hapë dhe rrugën me shpecimet e vetë. Se s'është problemi që ne, ne kena problemi që aty nuk hapë rrugën, se ne rrugën hapë në gjithë ujë. Problemi është se ky, si sikur do riparojë një problem me për Atëherë tani gjejmë pak Marku. Po, po, Qarë dhe diçka, ka diskutu me instancat me kryetarin e Jo, shtetit, jo, me- nuk Se ky problem ka edhe një çik shumë, ja. A si problemi aty me kryetarin e shtetit? Po ky problem ka edhe vjet, ky problem ka edhe vjet. Dhe vjet. Ky ky është antarshim, Që se do zotin e po vite. Ky nuk ka probleme me hapë rrugën, s'ka gjë me hapë rrugën edhe vetë. Me të rrugën, problemi është ke persona që ka këtë dy, se si mund të hapë rrugën se dy. Ka dhe vetë, me me muzikën e vetë apo Jo, hapë rrugën se dy, hapë sigurime. Ben, Ja, sorry. se për Ben. Përshëndetje, vëllazër. Ti uroj sukses në punë. Të shumë kam pushtuar një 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 kërkesë për rruga time, e cila pamundësia ime, që para 20 vjeç ma kanë kam pas një qenë shtëpia me pas materiale. Fatkeqësi jemja, ma djeg shpia, më ka rana, më ka cimenta, më ka një kisha, edhe, edhe shoqnia. Fëmijën e vegjël, i rrit. S'po të makinë. Rruga ishte hapme. Kur vjen puna i bi, kom shumë vetmi, është është vetmi, tham, a më lini rrugën të kaloj me makinë se a nipi, djali, jo se s'ka lapë, më thot, ta kalon një herë, s'ta kalon më. Pse më thot ajo rruga është e hapme, ka vetëm një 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 shërbim vogël. Edhe për këtë i kam drejtuar bashkisë, Me miloni rrugës i Një herë një, një pyetje kam unë. Po. Lidhur me atë rrugë, kalon nëpër vend, nëpër pronë të një personi po. tjetër. Po, po, po. Ai personi këtë tokë a ka me tapi, me letra. Rruga është hapme. Dakor, dakor, po, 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 rruga është me tapi të atij personi se do të rrugë, domethënë. Këta po nuk e di. Këta nuk e di. Këta nuk e di. Pronë e tij, është mal rruga e personi. Mal, s'ka në të kalojë. Dy, tre persona po Po kalon të rrugë. Po, është ati. E ne jemi pasarë që ky në është Rrustem Barami dhe Dhani Barami. edhe janë tre Ky persona. problem që këtu të drejta, ky ka problem e ka drejtu dhe jam kësi problemi Ja, tjetër. mo, në dy, e kanë pronësi hipoteka ata. Ama që të kanë problem, një të shqipë, problem. Tu kanë problem. Ky ka pasur problemin e bashkisë para dy javësh dhe jashtë kanë kanë pasur. Po. Se një ditë keni emergjencë, në shumë, ka është për të folur. Po, po, ka qenë Ky ka qenë kryetari i bashkisë e ka pasur. Ka qenë edhe për të administratë ka pa, të Po. administratë ka qenë. Po. Ata se nuk ishin në një për një prek, në diçka, se kanë ata morur. Çfarë kanë ata kur është atje? Do ta shohim këtë punë. Do do të bisedojmë ta shohim. Kanë marrë kanë marrë iniciativën me fol me dy palë, se problemi zgjidhet mes dy palëve, nuk zgjidhet me bashkëpunim. Dhe pala pala tjetër nuk nuk shkon be Marku, Urdhër. ne në afuqishëm, në pronë një do të tjetër. Ju nuk është rrugë, që ju dini më. Dy herë pas parë duhet të kemi një drejtësi. Po. Negociata me Negociata me banorët e në atë Dhe kryetari i fshatit. Dhe kryetari i fshatit duhet të dëm shpërblehet, gjose e pranon. Rruga më është Mbi pronën e tij, Rruga më po, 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 po. Kërkon, kërkon X, kërkon X, dëm shpërblim. Realisht nuk po të ishte brenda. Nuk po të ishte se nuk ka rrugë ato. Se sa po. Ai do ta ketë tapi derisa punon. Edhe nuk do të arritime. Pjesa më e mirë e bashkisë, po, e më Sa do të Derisa derisa ka pronësi, pronësi duhet me Po marr, unë jam një me ne për vetën time, nga shumë 2 vjet, 20 vjet. 20 vjet i kam shumë këtë problem, po atë të 5 vjet një problem tonë me li. Si jam një letik në në qelis dhe në punë, a shë avon dhe me. A është realitet. Unë që gjërë që ti me bashkohet atë pjesë të ti ka të unë që keni bashkë. Ata në të pjesë që keni bashkë. Që ti ndoshta mos dikush i lagjes tonë dhe i përfaqësuesi i madh thonë ashtu. Që gjërë me bashkohet atë pjesë. U batan bashkë. Mi shu kemi dy tri shtëpi që kemi kanë si banorë e lagjes. Se ky problem që ki pas, ti kam pas edhe më rrugët e. Edhe më kam pas. Ti shi bashkë e bashkë, bani ma me të sigurat, lypa të rrugë sigurat me burri, thuj, ma falë për burri, do, këtë rrugë ta kalej. Edhe këtu si është problemi, kemi ne, po më kanë tonë për shqiptare. Edhe ne na shumë knaqë, si të shku shtëpia me makinë. Ne na knaqë se pas problemi jo. A gjithë më edhe Po problemi është që nuk Të rrugë. morë, të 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 morë. Po, problemi është se ti nuk shanë të më rregullu herë ata të këtu. Me shku më rregullu me ta se ti po duhet ata të duhen ty. Ja, ja. Ata duhen. Ata nuk e dëshiroj. Ata më duhet sa. Se të shembull nuk kam pas probleme më për të me shku shtëpi. Unë kam marrë më, unë edhe grishë kam marrë për shembull, kush e ka? A ti tentu me bën marrëveshje me ta? Kam qenë unë një herë, Me kryshi. kam qenë unë te Alibrami e te Gjemi i Rësërari. I thosh, rrugë, thosh, ka gjithë të tjerë në rrit, kanë marrë makinë, kur gjithë tjerë, si ne po me ma, ka të gjithë, ta rregullej. Jo sa s'na më pa kalu. Pa rrugë më nuk jo s'do më pa. I bëhet mu, erë djali prej jashtë. Ka lërë bici pa vëtë, ma dhe djesë. Mi kam përcjell me juve. Plaku. Edhe më shumë më këto. Të thonë rrugë, nuk vi me me çfarë shtëpi tonë, ja. Jo, normal, do të thonë Dakor. Çfarë pretendimi kanë ata se bien të bllokuar, apo çfarë? Ata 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 unë nuk e di. Ti e di. Problemi është sigur sigur ndodhen gjithë problemet. Sigur janë Ka qenë ekzistuese rrugë përpara, shumë përpara. Ata, ata deri ofertime e hapa një kurs, në kursin e rrës, por po të moja zizi, e shkrim Lideri ka pas pronësi Po, kolektive. ja, unë kam vesh me pata. Edhe pa droga si parë me, për shtëpia në Paris në 2005, nuk ka pas, unë në të vetëm ka, ka hes në gomët e aty, që nuk ka hek as dhënj, as pen, as në gurë. As rruga, as rruga. Në përgjigje të këshillit, ne nuk kena të ne presim vendimet me që jemi drejtuar dhe kryetarit të bashkisë, presim me vendimin që merr bashkia. Me lesë që na për bashkia ne. Po. Ne presim lesën e bashkisë në atë. Hapi më rëndësishëm është marrëveshja me Me Sparta. Më rëndësishëm. Po marrëveshja me Sparta. Atëherë, Bashkia të bëjë një kërkesë. O për rrugë, o për mbledhjen e deklarojmë të mbyllur. Këshilli këshilli i bashkisë nuk ka një kërkesë, po alo. Kërkesë. Po për bashkisë. po. Ajo ka qenë mbledhje të tjera. Në të tjera. Ajo ka qenë më parë. Prapa në këtë bërë e zuar me atë. Jo, mbledhje më parë. Po, të duhet i vendimi i Pristisë, lagjes tonë, prapa ne, o zojë, Fike, o fike. zojë. Fike. E fike, po prapa. Po marr. Ti më ndihmu, shkon e flet me Agimin një herë. Ne ndihmu.